qeveri të krishterë dhe pastaj pjesën tjetër të muslimanëve suni dhe shi. Dhe do thotë kjo ndarje shpesh edhe Netanyahu e bën e përmend këtë citat dhe këtë terminologji për aleancën me sunit të kundërshia dhe kjo me të vërtet praktikisht mund të them në një farë mënyre ekspozohet në Liban. Por mendoj që Izraeli ka tash edhe trupa toksor, parashe ofenziv dhe aktivitete në Libanin jugor, për bombardimet kanë qenë të ashpra. Bili ka bë thirrje që të evakuohen pjesë të rezidentëve apo të banorëve në pjesën e Libanit të Beirutit në kryeqytetin e Libanit. Dhe kjo tëra tregon që aktiviteti dhe goditje do jenë të vështira, sidomos për popullatën civile. Por tani është ky manierë i tillë ku Izraeli nuk ndalet në planet e tij edhe për deportimin e pjesës së Vestbankut në Palestinë. E qartë. Nga ana tjetër, zoti Bilali, media shtetërore ka njoftuar se dronët ndërkaq kanë shënjestruar dhe një port Omani duke goditur edhe një rezervuar karburanti. Mendoni se ky është mesazh paralajmërues ndoshta ndaj vendeve të gjirit apo vetëm fillimi i një faze të re ku infrastruktura energjetike tashmë bëhet dhe objektivi kryesor? Po, tash thon drejtën nuk e di. Lufta apo më të thamë fusha mejdanit po bëhet për tokën e Abrahamit, apo Ibrahimit, apo për naftë. Mendoj që për këtë të dytën. Dhe objektiva kryesore që nga Venezuela, pastaj edhe në Ukrainë po ashtu. Lufta bëhet për grabitje të resurseve, që vetë ta pranojnë ato mineralet e rralla, të cilat janë fatkeqe për fatin e njerëzve. Por Omani ka qenë, më thëmë, nuk është goditur nga 8 vende sa është kundërgodit Iranit të shtunën. Do thotë me fillimin e aksionit Izraelit Amerikan, Irani është kundërpërgjigjur që është në histori e rrallë kjo, që një shtet me kapacitete që farë i ka rritur të kundërgodas në 8 shtete. Këtu përfshi edhe Shëban, ose bazat amerikane. Mendoj që sultanati i Omanit ka qenë, do thotë, jashtë kësaj orbite. Por, si thatë në pyetjen e juaj, ka filluar tash, ka pasur një goditje, dhe ato goditje kryesisht kryen në rafinerit apo në burimet e naftës. Dhe kjo le të kuptoj që Irani ka zgjedhur jo rastësisht të godas aty ku dhimbja është më e madhe për tregjet jo vetëm evropiane dhe botërore, por edhe botërore, u fali. Dhe kjo tregon që këto tregje edhe në Amerikë, edhe kudo që në çdo skut të botës do shkaktoj ngritjet e çmimeve dhe të cilat pastaj në aspekt zgjeror do të krijojnë situata që të ketë ngritjet e çmimeve dhe në produkte tjera. Dhe këtu mendoj që Irani ka studiuar këtë paraprakisht, që goditjet që nga Kuvajti deri tek Omani t'i bëjë jo vetëm në bazat ushtarake, bili mund të thëmë arma me fort dhe goditjeve, apo një farloj baze ushtarake, ta quj është 02, është mos qoftë 01. E para janë burimet e naftës. Sepse shkaktimi asoj krize përmes mbylljes së ngushtisjes së Hormuzit, 20% e prodhimit botëror të naftës kalon nga kjo pjesë, pastaj 15% e gazit, etc. Gjitha këto do thotë do shkaktojnë dhe është një formë e një aktivitet të luftës e cila do dihet të çdo qytetar në çdo pjesë të botës. Sidomos në vendet që janë të zhvilluara. Në këtë rast po flas për pjesën e hemisferës perëndimore, pastaj evropiane, por edhe vetë Kinën në këtë rast. E cila do ballafaqohet
dhe për ata është interesuar që proksin e vetë me Iranin të zhvilloj sa të është të mundshme. Nga nga tjetër, Zoti Bilali, si shihni këtë përshkallëzim? A mundet që të marrë edhe për masa më të rrezikshme në ditën e vijim, pasi është lajmëruar nga ambasadori i SBA-s në Izrael se amerikanët në Izrael kanë mundësi shumë të kufizuar për të larguar nga vendi? Ja, më shif lëvizje dhe kështu, mund të them, para lufte, para së shtunës, lëvizje, bile mund të them që nga viti kaluar, i luftës domosdoshmëritore, lëvizja e njerëzve brenda Izraelit zakonisht më shumë ka të larguar se të ardhur. Izraeli është një vend që thret dhe arrin të pres dhe është interesuar të sjellë banor të ri me origjinë të deklaruar, jo vetëm të deklaruar, po shqetësimi i tyre që aja do thotë etnikumi i gjakut përmes nënës dhe babës, por në këtë rast amësia luan rol të madh për të përcaktuar origjinat, për të marrë epitetin e këtij nacionaliteti dhe kësaj etnie. Dhe mendoj që në këtë raport më shumë largohen se sa që vinë, pasojat janë të një konfliktit jashtëzakonisht të gjatë. Lindja mesme ka hyrë në vitet e 82 vite, ban do thotë 80 vite nga një përshkallëzim, një luftë, një tension, i cili jetojnë popujt në lindje të mesme, mund të them në përgjithësi, jo vetëm në linje të afërt, po sidomos ata në linje të afërt, në pjesën mund të them që nga Shami, pjesa e Sirisë deri te Nili atje. Dhe kjo tregon që edhe qytetarët amerikan, ambasada amerikane, mund të them që ka problematikat e veta, sidomos sepse i ka shumë fluturime të cilat në këtë pjesë e cila lidh pastaj është me stopi, siç është Dubai për qarkullimin ndërkombëtar në Australi apo në vende të tjera. Dhe kjo tregon që është i kaos i madh në vijën e qarkullimit ndërkombëtar të fluturimeve, të cilat shprehin edhe me vetë problematikën që mund të kenë qytetarët amerikanë apo stafi i ambasadës amerikane, e cila përkujdeset që në këto kushte me të cilat janë emergjente, ka vështirësitë e veta, është panik edhe në pjesën e Jerusalemit, sidomos në pjesën ku janë të gravuara nga 3-4 ambasada që njohin legitimitetin e Jerusalemit si kryeqytet, sepse nuk është një numër i madh i tyre që e njohin, tjerat janë të kuptohet spostuara dhe me selitë e tyre në Tel Aviv. Por mendoj që për momentin amerikanët janë dhe thrasin jo vetëm në këtë pjesë, po mendoj që në shumë shtete, qoftë në Kipër, në Greqi, në pjesën tash të mesdhët, këtë pjesë që të thrasin për kujdesi apo zvogëlim të stafit të ambasadës. Nuk goditur edhe në Riyadh ambasada amerikane. Me duket sot, është informacioni i fundit që tregon qartas që goditjet e tilla fillojnë dhe kanë qëllimet të krijojnë sa më tepër panik të pala kundërshtare dhe kësaj forme të aktiviteteve bën njëra apo pala tjetër. Është. Zoti Bilali, nga ana tjetër, Irani ka publikuar një video tronditëse pra në mes të këtij konflikti në lindjen e mesme që përshkallëzohet me shpejtësi duke shfaqur atë që pretendon se është një raketë Fatam me aftësi hipersonike. Mendoni se kjo tashmë është një shenjë fuqie ndoshta për të friksuar këtu edhe kundërshtarët, apo nga ana tjetër kemi një paralajmërim real si Irani ka aftësinë për të zgjeruar këtu konfliktin në ditën e vijim në një shkallë më të gjerë? Po janë dy shtete në lindjet e mesme që kanë, do them, një dobësi sa i përket kapaciteteve në ushtarakën e ofenziv dhe defenziv, Irani dhe Izraeli. Izraeli ka përparësinë në aviacion, që është zakonisht i fuqishëm.
këtë të tregojnë edhe vetë aktivitetet gjatë luftimeve. Dhe Irani me goditjet me armët, me raketet ballistike. Por në defanziv të dyjat kanë problemet e tyre. Irani kuptohet me sistemin ende të pakonsoliduar mirë apo për të përgjigjur ndaj F-35-it Amerikan që disponon Izraeli apo edhe F-16-it Barakut. Dhe kuptohet që të dyjat kanë një mungesë apo një përparësi. Dhe mendoj më tepër janë me këto dy elemente, me sistemin ballistik raketor të Iranit, i cili po tregohet realisht që është kodhëdhëmbja më e madhe e Izraelit në këtë rast. Sa ka potenciali, shef, njerëz kur flasin për këtë tema pak a shumë kanë dobësitë e tilla të nuk e njohin shumë këtë problematikën e zhvillimit të raketave ballistike të Iranit, të cilat përpos